Gjatë primit të mbrëmjes së djeshme, konkurrenti Big Brother Vip Kosova Azem Gagica është rikthyer pas në kohë duke bërë një rrëfim tronditës mbi fëmijërinë e tij. Mes lotësh ai ka treguar se nëna dhe ai dhunoheshin fizikisht nga babai i tij, i cili ia shfrynte familjes së tij nervat e luftës në Kosovë. Shumë e kam urryer babain për një kohë të gjatë. Unë fëmijët e mi do t'i lejoj që të shijojnë fëmijërinë se dëshirojnë të prekin diçka të prekin. Babai dhe xhallarët e mi kanë dhënë shumë për Kosovën dhe kur më u shfry, shfryu në familjet e gruaja jote e fëmijët e tu. Se I kam thënë me zor atij të më bëjnë. Një përqafim, jo një shuplak, I kam thënë baba pse nuk më përqafon një herë në jetë, a nuk më do? Ka ardhur babai nga puna dhe rëzën diçka me mamin dhe ja ka kap dorën, e ka thy dhe ka rëzuar në tokë, unë I kam hip në shpin, e I kam thënë lëshoje, sepse ka menduar që për shkaktimin e ka dhënuar mamin, jam fajtor unë, u shpreh ai. Azemi tha se një ditë pas kësaj ngjarje ka tentuar të bëj vetvrasje duke hedhur nga një mur 3 metra, ka shpëtuar shumë mirë. Një ditë pas kësaj ngjarje në shkollë kam qenë në klasën e dytë dhe as arsimtarët nuk e kanë ditur. Ka qenë një mur 3 metra dhe kam kapërcyer nga muri poshtë, por kam ra mirë. Por nga frika nuk I kam treguar askujt kurrë dhe nga ai moment I kam thënë vetes je burr dhe na bën të qash. I kam thënë vetes je burr dhe nuk bën të qash, tha konkurrenti. Mes lotësh ai tha se kur ka qenë fëmijë gjithmonë është distancuar nga shokët dhe shoqet e klasës, pasi në aktivitete që shkolla organizonte Azemi nuk ka shkuar kurrë. Kam pasur rastin që shkonim në shkollë dikund dhe nuk kam guxuar të shkoj, jam friksuar që t'i flas dajes e tezës, I thosha vetes, çfarë ju kam bërë unë këtyre? As më kanë familje, prapse prap ky është babai, më ka rritur, më ka ofruar mundësinë dhe duhesh më dhën dashuri gjithmonë. 21 vjet, kam thënë boll më nuk shkon kështu dhe nga ajo ditë ka nisur që të përmirësohet gjendja. Babai ka zemrën shumë të mirë, por ajo pjesa ka qenë, por unë jam mësuar që të mos dorëzohem edhe kurrë të lejoj dikënd që të më marr gëzimin. Vetëm një herë në jetë të gëzohem dhe asgjë më shumë nuk do të kisha dëshirë, shtoj mes të tjerë është Gagica. Pasi Azemi rrëfejo këtë histori të trishtë jetës së tij, të gjithë konkurrentët e prekur shpërthyen në lotë.